Mirëdita të gjithëve. Sot kemi një montim të bërë nga Europa Autogas, që është distributori zyrtar për PRC dhe OML në Shqipëri, Maqedoni, Mal të Zi dhe Kosovë. Dhe makina është Mercedes C200 kompresor, i cili ka kërkuar një kit performance dhe kit premium, prandaj është montuar Sequent 32. Injektorët janë poshtë kapakut të cilindrit të motorit, në krahun e majtë kemi rregullatorin, në krahun e djathtë kemi centralinën elektronike dhe të dukshme janë vetëm filtrat e injektorëve dhe filtrin e elektrovalfës së gazit, të cilat duhet të jenë në një vend që të arrihen sa më shpejt nga ana e ustait ose të punohet sa më kollaj. Nga ana tjetër, nga mbrapa kemi tankun, i cili është një tank volumetrik 70 litra i markës BRC. Ky tank mund të jetë i montuar edhe në rrotën rezerv, por klienti në këtë rast ka kërkuar një tank cilindrik me volum të madh. Si thash, BRC dhe OMVL është i shpërndar nga distributori zyrtar Europa Autogas, i cili gjithashtu është distributori zyrtar për tanket Step. Servisi është 500 metra katror, është i lokalizuar në krahun e djathtë të rrugës Durrës Tirana autostradës dhe është i arritshëm edhe ndërmjet Google Maps.